Një tjetër krim I rënd ka ndodhur në qytetin e Vaudesit, ndërsa një 47-vjeçar është ekzekutuar me armë. Ngjarja e rënd ka ndodhur rreth orës 11 të sentas pranë fshatit Mali Jushit. Gens Millaj Pietri, 47 vjeç nga Torovica, është shëlluar me armë zjarri e përpasoi ka humbur jetën pas disa minutash. Viktima Gens Millaj, 47 vjeç, ka qenë duke drejtuar automjetin tip kamionçin me targa AA609IV, I cili ka qenë ngarkuar me miell dhe misër, ndërsa pasagjeri ka qenë edhe një tjetër person. Pranurës së malit të Jushit ata janë konfliktuar me njëri tjetrin dhe në sherrë sipër. Millaj e ka ndalur automjetin dhe ka zbritur duke u larguar me vrap. Autori e ka ndjekur dhe ka qelluar me pistolet në drejtim të tij. Përpasoi viktima është rrëzuar në fushë ndërsa banorët e zonës kanë lajmëruar policinë mbi atë se çfarë ka ndodhur. 47-vjeçari Gens Millaj ka ndërruar jetë menjëherë pasi plumbi e ka goditur në ballë. Nga ana tjetër autori është larguar me vrap në drejtim të Torovicës. Pranë vendit të krimit kanë mbërritur 10 forca të ndërhyrjes së shpejtë si dhe një automjet I blinduar, I cili është vënë në ndjekje të autorit. Efektive të policisë kanë nisur hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes së rënd. Dyshohet se autori dhe viktima kanë qenë duke debatuar në automjet për shkak se janë prishur në pazare njëri me tjetrin. Më pas autori ka nisur ta çellojë pasi ka zbritur nga automjeti në drejtim të 47-vjeçarit, duke lënë të vdekur në vend. Kjo vrasje vjen 3 ditë pas masakrës së Daçit për një lojë të pokerit, u qelluan për vdekje Arjet Saiti 42 vjeç dhe Gacalin Kopshti 30 vjeç. Autori I këtij krimi Miklovan Parubi u arrestua nga policia rreth 14 orë pas ngjarjes.